Përfshirja në procesin e akreditimit ka bërë që Universiteti Luigi Gracucci Shkodër të nështrohet ristrukturimit në përshtatje me standardet të universiteteve europiane. Në funksion të këtij qëllimi, kohët e fundit janë ngritur edhe dy njësi të reja si qendra e ekselencës dhe alumni, për të cilat sqaroi më në detaje drejtori i kurrikulës dhe kërkimit shkencor profesor Gëzim Dibra. Qendra e ekselencës ka si mision që të ndërvepë të realizojë ndër veprimin midis studentëve aktual që vazhdojnë studimin në Universitetin e Shkodrës së bashku me stafin akademik dhe njësitë ndihmëse që ka Universiteti i Shkodrës. Qëllimi është që të orientojnë në aspektin profesional, në përgatitjen profesionale. Dhe konkretisht studentët në këtë qendër mund të marrin informacion, supozojmë, për mënyrën se si mund të bëhet një CV, mënyrën se si mund të bëhet një intervistë punët, njëkohësisht mund të marrin informacion për universitetet, të cilat dëshirojnë të vazhdojnë shkollën, qoftë brenda Shqipërisë, qoftë edhe jashtë, ose që mund të ketë mundësi punësimi, sigurisht nëpërmjet studimit të tregut punës që kjo qendër i bën nëpërmjet instancave njerëzve që ka. Ndërsa alumni do të sigurojë bashkëveprimin e studentëve të diplomuar me ata që janë në vazhdim të studimeve. Ka filluar të funksionojë edhe alumni që nuk është asgjë tjetër veç se është një lloj njësie e cila siguron bashkëveprimin midis studentëve të cilët janë diplomuar dhe studentëve që janë aktual së bashku me stafin akademik. Qëllimi i kësaj është përfshirja e studentëve që janë diplomuar në veprimtaritë akademike edhe sociale, sigurisht të universitetit, për të pasur një shkëmbim eksperiencës midis studentëve që kanë mbaruar dhe studentëve që janë aktual në procesin e studimit. Dhe sigurisht ky shkëmbim eksperiencës ndihmon në të njëjtën kohë edhe studentët që kanë mbaruar të orientohen drejt tregut punës, sepse kjo qendër ose ky forum ka shumë mundësi që ta realizojë edhe këtë pikë të rëndësishme. Dibra tha se këto njësi do të drejtohen nga vetë studentët, në rastin konkret drejtuesi qendrës së ekselencës quhet dekani i studentëve. Ato do të kenë gjithë mbështetjen e duhur të stafit akademik dhe senatit të universitetit në veprimtarinë e tyre.